Mirëmëngjes dhe faleminderit që keni ardhur në mbledhjen e radhës së task forcës për masat në parandalimin e deportimit për hapjes së koronavirusit të ri, por dhe masat e kontrollit dhe mbrojtjes ndaj këtij virusi. Duaj fillimisht të vlerësoj punën e secilit prej jush dhe nëpërmjet jush punën e qindra mijëra punonjësve të strukturave tona shëndetësore publike në mbar territorin e vendit. Shqipëria nuk mund të jetë imune ndaj një rreziku eminent siç është koronavirusi i ri, por ne jemi të gjithë së bashku për të bashkërenduar punën e strukturave në mënyrë që bëhet më e mira e mundshme për të përballuar një situatë potenciale. Dua që të informoj që deri më tani nuk ka asnjë rast të konfirmuar me koronavirusin e ri në territorin e Shqipërisë, ndërkohë që janë testuar 18 persona të cilët rezultatet për ato testeve laboratorike rezultojnë negative. Ndërkohë që dua të ndaj me ju faktin që përveç mjeteve të mbrojtjes personale dhe stokut ekzistues në strukturat e spitaleve universitare, rajonale, bashkiake apo dhe strukturave të parsorit, tani që flasim ka nisur puna për të shpërndar 1.2 milion maska kirurgjikale në të gjitha strukturat e vendit. Pra, brenda ditës së sotme do të kemi të shpërndara 1.2 milion maska kirurgjikale në strukturat e parsorit dhe gjithashtu spitalet e vendit. Ndërsa, ashtu siç jeni informuar, $1 milion janë realokuar dhe janë shtesë në buxhetet e spitaleve të vendit për të forcuar pikërisht dhe për të patur stokun e mjaftueshëm për çdo skenar potencial për masat e mbrojtjes personale në të gjithë strukturat e vendit dhe me fokus qendrën spitalore universitare Nën Tereza, spitalin Shefqet Droqi dhe spitalet e tjera në vend. Por fillimisht do doja një raportim të secilit prej institucioneve kryesore që po ndjekin të situatë, duke filluar nga drejtore e përgjithshme e Institutit Shëndetit Publik, doktoresh Albana Fico. Mirëmëngjes dhe faleminderit. Atëherë në vijim të punëve të kryera deri tashti, Instituti Shëndetit Publik vijon me kryerjen e ekzaminimeve ose testeve për rastet e dyshuara. Kemi të gjitha kapacitetet, vijojmë furnizimin me kite dhe reagent dhe të gjitha këto kryhen pasi implementohet ajo që quhet monitorimi aktiv ose survejanca aktive, në të cilën punonjësit e Institutit të Shëndetit Publik mbikëqyrin të gjithë procesin. Së dyti po vijojmë me trajnimet të cilat janë mbi 800, ato janë bërë në të gjitha nivelet, duke përfshirë këtu që nga vetë punonjësit e Institutit të Shëndetit Publik, që kemi haruar ta themi, dhe deri në qelis, pra epidemiolog, ndihmës epidemiolog, në strukturat e një VKSH-ve, vijuam dhe përfunduam me spitalin e traumës, me urgjencën, kemi pasur kërkesa edhe nga entitetet e tjera, të cilat i kemi futur në planin e trajnimeve dhe do vijojnë. Gjithashtu, vazhdojmë me përditësimin e materialit, i cili në website është në konkordancë me atë çka raportohet nga ne dhe pasqyrohen të gjitha ndryshimet në kohë reale për direktivat e OBSH-s dhe vazhdojmë edhe pajisjen e strukturave me mjete të mbrojtjes personale, kanë fjalën këtu për spitalet universitare. Faleminderit. Faleminderit. Do doja një raportim nga drejtori i urgjencës kombëtare mjekësore, doktor Brataj. Faleminderit, mirëmëngjesi. Atëherë, siç e dim, pas filtrit parë që janë pikat kufitare dhe aeroporti dhe portet, filtri i dytë jemi 127, të cilët po vazhdojnë marrjen e thirrjeve. Në këto ditë kemi pasur
rreth 7.745 thirrje nga data 23 kur ka dalë në plan të parë koronavirus, me një mesatare 1.549, por nga ajo që ne kemi çdo ditë është rreth 45% rritja e numrit të thirrjeve. Po ashtu ka pas një rritje edhe të vizitave në shtëpi të misioneve, nga data 23 deri sot rreth 2025 vizita, rreth 405 në ditë nga 300 që kanë qenë më parë, me një rritje 33% të numrit të tyre. Nga kodi korona që ne kemi inseruar në bazë protokolleve të aprovuara nga ministrja, rezultojnë 326 persona që janë monitoruar në vazhdimsi, që nga fillimi me kinën, me një mesatari 65 në ditë, vazhdojnë trajnime të rreth 500 pothuajse janë bërë vetëm pranë qendrës kombëtare urgjencë mjekësore nga personeli urgjencë të gjithë Shqipërisë, plus 500 më parë që ishin në bashkëpunim me ISHP-n dhe ka kaluar shifra 1000, si mund të themi. Punohet me protokollet e aprovuara. Numri 127 është ose njësia koordinimit ka kapacitet deri në mbi 5000 thirrje në 24 orë, ose që mund të përballoj si numër thirrjesh. Deri tani po përballojmë me kushtet normale aty ku jemi, nëse do të kalojë numrin 2500, atëherë do të aktivizojmë sallën e maksi emergjencës dhe kuptohet dhe personel akoma shtesë. Po ashtu bëjmë përditësimin çdo ditë në orën 8 me personelin mjek dhe infermier që kemi pranë njësisë të protokollit për përcaktimin e rastit dhe për simptomatologjinë që në bazë të ndryshimeve dhe në udhëzimet e OBSH-s. Faleminderit. Atëherë kryeinspektorja e përgjithshme, zonja Braho, një raport sintetik për punën tuaj. Inspektorati Shtetëror Shëndetësor në bashkëpunim edhe me trupat e njësive vendore të kujdesit shëndetësor, por kanë bërë monitorimin në të gjitha ditët për të gjithë shtetasit të cilët hynë në Republikën e Shqipërisë dhe vetëm ditën e djeshme kanë hyrë në Republikën e Shqipërisë 12.416 persona dhe konkretisht në aeroportin Nën Tereza janë ullur 32 avion me 3.600 pasagjerë në bord. Në portin e Durrësit janë zbritur 2 tragete me 437 pasagjerë në port, në Vlorë me 116 pasagjerë, në Sarand një traget me 15 pasagjerë. Ndërsa në Qaftan kanë hyrë në Republikën e Shqipërisë 1509 persona, në Tushemish 123, në Kapshtic 3278, në Kakavi 1947, në pikat kufitare 3 urat 116, në Moriqan 75 persona dhe në Morin 1200 persona. Të gjithë personat të cilët kanë hyrë në Republikën e Shqipërisë është bërë monitorimi i tyre duke u marrë temperatura dhe njëkohësisht duke bërë dhe një pyetësor nga është vendi i origjinës në cilën ato kanë ardhur, në qoftë se personat kanë ardhur nga Kina, plotësohet dhe pyetësori me të gjitha rubrikat e cila është përcaktuar nga komiteti që është ngritur në pranë Ministrisë të Shëndetësisë, nga është vendi i origjinës, shqetësimet që kanë pasur dhe në rast se për 14 ditë, ashtu sikur është dhënë dhe orientimi pranë komitetit, do të bëhet i mundur dhe të gjitha informacionet në qoftë se do të kenë shqetësime, i kemi orientuar për të marrë numrin pranë urgjencave të shëndetësisë dhe është kryer monitorimi në të gjitha pikat në një bashkëpunim të shkëlqyer dhe me njësinë vendore të kujdesit shëndetësor. Deri tash nuk kam pasur të në gjitha monitorimet që është bërë, ashtu sikur se raportojmë çdo ditë pranë ju zonja ministre dhe pranë task forcës, nuk kemi pasur asnjë rast të shtetasve qoftë shqiptar dhe qoftë huaj që kanë hyrë në Republikën e Shqipërisë që të kenë temperatura ose simptoma të cilat na tregojnë që mund të kenë shqetësime të mëtejshme. Puna jonë do të vazhdojë në mënyrë të vazhdueshme dhe çdo gjë do të jetë në kontroll. Ju falenderoj. Ju falenderoj përsërish Neada Çomo, shefe e shërbimit infektiv në Spitalin Universitar Nën Tereza. I lutem një raportim për masat në vazhdim të ndërmarra nga Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza në lidhje me parapërgatitjen, por edhe me mjetet e mbrojtjes personale që janë kaq shumë të rëndësishme për strukturat spitalore. Faleminderit. Faleminderit shumë edhe për suportin si Ministër Shëndetësie, qoftë edhe nga Kryeministri i vendit që anunçoi dje planin zyrtar të masave. Natyrisht shërbimi efektiv që ditën e parë që jemi takuar si komitet dhe task force
është në gjendje gatishmërie. Ajo çka vlen për të shtuar sot është që janë shtuar dhomat e izolimit, pra të shtrimit të pacientëve të marrin ndihmën mjekësore në pavionet pra përkatëse. Janë pajisur shumë të tepër mirë bokset që mund të shtrohen këta persona. Natyrisht këto dhoma kanë standarde shumë të mira sot nga ana numerike dhe janë shtuar mjetet mbrojtëse të personelit mjekësor që do ekspozohet me ta dhe në pjesën e ambulancë pra urgjencë pranimit është përmirësuar cilësia e triazhimit të pacientëve të dyshuar që vinë edhe nga pjesa e vendeve fqinj. Ajo që është e rëndësishme është që personeli mjekësor është në alert të padiskutueshëm dhe vazhdon të trajnohet çdo ditë për mënyrën e veshjes dhe për mënyrën e mjekimit të këtyre personave. Faleminderit. Faleminderit profesoresh Çomës, të doja që zoti Haki Çako, drejtori i përgjithshëm i Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, të informonte në task force për masat ndërmarrë. Faleminderit. Faleminderit zonja ministre. Atëherë Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile si institucioni i fushës së përgjegjësisë për emergjencat civile në bashkëpunim me Ministrinë e Mbrojtjes ka marrë që të gjitha masat për një gatishmëri të theksuar dhe të angazhuar të gjitha strukturave operacionale pjesë përbërëse të sistemit të mbrojtjes civile në përputhje të plot me ligjin 45 për mbrojtjen civile. Ne jemi në kontakt dhe ndjekim hap pas hapi që të gjitha informacionet e ardhura nga Ministrja e Shëndetësisë dhe nga task forca e ngritur për këtë qëllim janë organizuar që të gjitha strukturat përkatëse të cilët kanë marrë detyrimet në përputhje të plot me ligjin dhe me direktivat dhe porositë e kryeministit dhe të planit të masave respektiv. Aktualisht gjithçka është e pozicionuar dhe në vlerësim të situatës ardhur nga Ministria e Shëndetësisë, të gjitha strukturat e emergjencave civile janë në gatishmëri edhe për të menaxhuar edhe zonat të saktuara të karantinës, të cilët janë përgatitur dhe janë në funksion të gjithë informacioneve të ardhur më pas. Faleminderit. Dhe nëse një prezantim i shkurtër nga përfaqësuesit e zyres së Organizatës Botërore të Shëndetësisë për situatën në rajon edhe në Europë në lidhje me koronavirusin e ri dhe gjithashtu me masat që edhe mbështetjen që OBSH-ja po siguron për Shqipërinë. Organizata Botërore e Shëndetësisë vazhdon të mbështetë tërë masat e marra dhe sistemin e ngritur nga Ministrja e Shëndetësisë për përballimin e kësaj situate. Ka besim dhe mbështetet tek këto struktura. Përfaqësuesit e saj në mënyrë të qëndrueshme kanë vlerësuar masat e marra dhe kapacitetet e ngritura. Situata në Europë ka pësuar një rritje të numrave të vendeve të prekura në këto 24 orët e fundit. Janë 7 vende të reja që janë prekur. Në total në Europë janë 20 vende që kanë konfirmuar raste me koronavirus. Vendet më të prekura në Italia dhe në raport me rastet e reja është Spanja, Franca dhe Gjermania. Megjithatë, numri është akoma i kufizuar. Rritja e numrit është treguesi i forcimit në nivel europian të sistemeve të kontrollit dhe monitorimit të situatës, gjë që është faktor pozitiv, edhe numri i kufizuar gjithashtu është tregues i këtyre kapaciteteve. Është e njëjta gjë edhe në Shqipëri dhe kjo është arsyeja pse Organizata Botërore e Shëndetësisë thekson që mbështetet dhe ka besim te kapacitetet e krijuar, sepse kjo është një sistem i ndërlidhur në vetvete. Ka 3 prioritete kryesore OBSH-ja në këtë periudhë për vendet europiane. Ajo vazhdon të mbështesi diagnozën, pra me kite dhe reagent për diagnostikimin e rasteve është prioritare. Ka filluar të aktivizojë stokun e vet në lidhje me pajisjet e mbrojtjes personale, ku përfshihet edhe Shqipëria, dhe vazhdon të ketë ekspertizën e vet në lidhje me grupet e shpejta të veprimit, siç rastin e Italisë, ku ekspertët e OBSH-s me ata të Bashkimit Evropian dhe ekspertët italian kanë vlerësuar situatën, nga dedikuar tërë problematikat dhe kanë përcaktuar masat që duhet të ndërmerren për ta kontrolluar.
Ka një sër aktivitetesh që OBSH-ja po implementon dhe po aktivizon në Shqipëri për të forcuar sistemin e diagnozës, sistemin e survejancës, kontrollin e rasteve në QSUT edhe përfshirë edhe qendrën kombëtare të emergjencave mjekësore. Atëherë do doja dhe një raportim të shkurtër të zëvendës ministres së arsimit për masat që janë ndërmarrë në strukturat arsimore në kuadër të urdhrit që unë kam nxjerrë për masat e shtuara higjieno-sanitare dhe gjithë po themi praktikën e mirë që duhet krijuar në shkolla në lidhje me higjienën dhe masat preventive në shkolla. Faleminderit. Faleminderit zonja ministre. Dhe Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë në kuadër të kësaj situate, menjëherë pas daljes së urdhrit të Ministrisë së Shëndetësisë, e ka analizuar dhe me të gjitha institucionet tona varëse, duke filluar nga Drejtoria e Përgjithshme e Arsimit Parauniversitar, drejtoritë rajonale dhe gjithë zyrat arsimore vendore, janë njohur me të gjithë me urdhrin dhe me të gjitha materialet e tjera që janë një paket materialesh informuese, të cilat kanë shkuar në çdo zyrë arsimore vendore dhe mëtej në çdo shkollë. Sigurisht ato kanë të bëjnë me njohjen dhe masat paraprake që duhet të ketë çdo shkollë në mënyrë për të evituar çdo, le të themi, si mas parandaluese. Për këtë arsye, në të gjitha shkollat ku ekziston personeli mjekësor, ato janë vënë në dispozicion për të inspektuar nxënësit në çdo klasë, por edhe mëtej higjienën dhe pastërtinë në mjediset korridore, klasa dhe sidomos nëpër tualete. Është siguruar që në çdo tualet të ketë ujë të bollshëm dhe detergjentët larës të duarve. Gjithashtu seanca informuese janë bërë 30 minuta që ditën e parë pas daljes së urdhrit në datën 30. Dhe nxënësit janë mirë informuar, por njëkohësisht edhe prindrit e tyre për ta pasur në vijshmëri të gjithë këtë mas parandaluese që duhet të kenë ata në përditshmërinë e tyre. Drejtoria e Përgjithshme e Arsimit Parauniversitar në mënyrë të përditësuar shikon mungesat e nxënësve dhe mungesat e mësuesve. Deri tani përqindjet e mungesave janë të pakonsiderueshme për sa i përket stinës dhe virozave stinore, kështu që nuk besoj se është një problem që duhet trajtuar. Besoj se kjo pjesë e kontrollit të higjienës dhe pastërtisë nëpër shkolla është pjesë e inspektimit të vazhdueshëm tonit në mënyrë që të mos kemi raste të tilla. Faleminderit. Faleminderit. Drejtoresha e Përgjithshme Operatorit të Kujdesit Shëndetësor kërkoi një informacion mbi masat që kanë ndërmarrë dhe po ndërmerr operatori i kujdesit shëndetësor në raport me kujdesin parësor, por edhe organizimin e punës në spitalet rajonale dhe bashkiake. Faleminderit zonja ministre. Në zbatim të udhëzimeve të Ministrisë së Shëndetësisë si dhe të vendimeve të Komitetit të Task Forces dhe të Komitetit të ngritur pranë Ministrisë në lidhje me masat parandaluese për koronavirusin, operatori i shërbimeve të kujdesit shëndetësor ka marrë masat për dyfishimin e stafit mjekësor në të gjitha pikat kufitare dhe doganore. Kemi marrë masa që ky shërbim të jepet 24 orë dhe pranë çdo pike kufitare dhe doganore, krahas mjekëve që mund të ketë në porte, kemi siguruar të kemi edhe ekipet mjekësore në 24 orë, të cilët kryejnë matjen e temperaturave. Për të gjithë udhëtarët që vinë, sidomos për të gjithë udhëtarët, por në mënyrë të veçantë ato që vinë nga zonat gjeografike ku janë lokalizuar persona të dyshuar apo të identifikuar me koronavirus. Plotësohet në mënyrë të rregullt skeda e udhëtarëve dhe të gjithë informacioni hidhet në një database i cili raportohet edhe në mënyrë periodike pranë anëtarëve të Komitetit të Koronavirusit. Për çdo shqetësim apo për një udhëtar i cili paraqet shenja specifike, janë marrë masat që pranë sigurisht me ndihmën edhe të autoriteteve të kufirit, të sigurohet dhoma e izoluar ku në mënyrë periodike apo permanente udhëtarët që paraqisin shenja klinike të intervistohen, të plotësojnë skedën dhe në rast se shenjat
në rast se për udhëtarin është e nevojshme të vijohet më tej, është thirrur 127 apo epidemiologu ka ardhur dhe ka marrë mostrën për të bërë analiza të mëtejshme. Po ashtu dua të them që në zbatim të urdhrit tuaj në lidhje me masat e marra në shkolla, kopshte dhe çerdhe, mjekët e të gjithë njësive vendore janë vendosur pranë këtyre institucioneve për të bërë atë çka tha edhe zëvendësministja, ndërgjegjësimin e tyre, edukimin e tyre dhe ndjekjen sidomos të fëmijëve që mungojnë për t'i ndjekur edhe në vijim edhe në shtëpitë e tyre për të parë se si është situata dhe gjendja e tyre shëndetësore. Faleminderit të gjithëve për kontributin dhe punën tuaj dhe sigurisht edhe strukturave që ju mbështesin në këtë punë. Unë dua që të përsëris edhe një herë edhe në këtë mbledhje të radhës të task forcës të gjitha masat të cilat ne kemi vendosur të aplikohen në planin e veprimit. Sipas skenarëve duhet që të ndiqen dhe të zbatohen me përpikmëri nga ju si anëtar të task forcës, por deri në terren në pikat më të thella shëndetësore, siç janë ambulancat, pra të mos ketë asnjë neglizhim dhe të rritet vigjilenca në maksimum. Sot fjala kyçe për të gjithë ne është vigjilenca dhe përgjegjësia versus kësaj situate. Ndaj dua që edhe një herë të përsëris besimin që kam personalisht dhe që gjithë ne kemi tek ekipet tona mjekësore, tek puna e palodhur dhe profesionale që ata bëjnë, tek mjekët dhe tek infermierët në të gjithë vendin, tek struktura e zinxhirit epidemiologjik në vend, tek struktura e shëndetit publik. Të gjithë do të bëjnë më të mirën, por është koha për të rritur vigjilencën akoma dhe më shumë, pra për ta ngritur në një nivel më të lartë dhe përgjegjësinë në çdo hallk të sistemit. E them këtë gjë pasi masat, puna që ka filluar tashmë duhet që të japi rezultatet në terren dhe duhet t'i paraprim çdo situate vetëm me profesionalizëm dhe përgjegjësi. Ndaj sot do të kemi përsëri një mbledhje të komitetit teknik ku do të vijojnë të gjitha ato vendime në raport me rishikimet edhe të planit aktual për të rritur masat përforcuese, siç e thash edhe në hapje të kësaj task force, duhet që strukturat e operatorit të shërbimeve të kujdesit shëndetësor, por edhe spitalet marrin masa për rritjen e stokut, që është shumë i rëndësishëm në të dy aspektet, edhe në shpërndarjen e maskave kirurgjikale, pra 1.2 milion maska kirurgjikale po shpërndaren sot në të gjithë sistemin, por nga ana tjetër të aktivizojnë buxhetet shtesë që janë alokuar për të gjithë mjetet e mbrojtjes personale, pasi për ne e rëndësishme dhe është thelbësore mbrojtja e personelit në këto momente. Dhe këtu vë një paralele tjetër, pra heq një paralele edhe për arsye të gjithë situatës edhe në raport me gripin, pasi nuk duhet të harrojmë që jemi ende në një situatë të gripit stinor në vend ku kërkohet gjithashtu masat paraprake. Ne I kishim marrë këto masa, pra nuk kemi pritur këtë, por gjithë stoku që është alokuar tashmë duhet rritur dhe këto masa duhen përforcuar me qëllimin madhor për mbrojtjen e personelit mjekësor dhe infermieror. Ky personel ka qenë që për para 10 vitesh ka përballuar situata pandemish me shumë pak kushte dhe shumë pak mjetet mbrojtjes personale, dhe është një personel që ne duhet ta mbrojmë dhe ndaj masat tona janë fokusuar pikëspari tek masat e mbrojtjes personale për personelin ton shëndetësor. Ju falenderoj shumë për prezencën tuaj, shumë faleminderit mediave prezent dhe gjithë gazetarëve që kanë paraqitur me shumë transparencë të gjithë masat që ne kemi ndërmarrë dhe që kanë informuar opinionin publik në një kohë infodemie ku shumë informacione qarkullojnë. Tashmë këtë pakt e kemi bërë edhe me median për të qenë
sa më shumë korrekt me qytetarët, duhet japim lajme zyrtare dhe lajmet zyrtare do t'jepen nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, nga task forca dhe nga informacioni i përditshëm, madje dhe i përorshëm nëse do t'jetë nevoja për t'u informuar qytetarët. Shumë faleminderit për prezencën.